gjatë jetës time kam hasur në shumë mjek, por 4 vitet e fundit mjek të pa fund. Mirë po, 2 mjek janë të cilët shpresën ma kanë kthy në realitet dhe tani jam këtu ku jam. Njeri nga ta është Dr. Iliri, kur operova, insistoja që kirurgu të më drejtonte tek Dr. Iliri. Nuk e di pse. Nuk e kom njoft personalisht, por nga të tjerët. Takimi jonë i parë nuk ka qenë edhe aq i këndshëm, ndoshta pse unë nuk kam dashur të pranoj të vërtetat, e Dr. Iliri më ka njoftu karakterin tem që sa do e but dukëm në brendësin time është i fshehur një dem i tërguar. Pasi më njoftoj për terapit se si ti do të shkojnë, më tha një gjë që më të vërtet më pat tërguar. Kjarë shumë vonë të mjeku, mbeta. Nuk e disha a ka ardhë fundi ima qka e pyta. Si po më ndonë Dr. Iliri, ka ardhë vonë të mjeku. Edhe Zoti e din se çfarë fytyre e kam po, pasi që e vreti më kthy. Po të kishe ardhë 6 muaj më herët, terapin do të kishe pas shumë më të letë. I tha, shiko që ka po të them, po të adia 6 muaj më herët, gjirin e kisha pas në vend, e juve nuk ju kisha pa. Situatën e se që e coj vlau kër e pyti se ku mund të filloj me terapi. Kështu filloj rukëtimi im në onkologi me Dr. Ilirin, por për të mirë. Deshi Zoti që terapi të shkojnë mirë. Dr. Ilirin më ka dhenë kurajo se si do t'ja dalë, jam e fort. Në fakt, nuk e kam ditë se kisha pas një gjendje serioze, por sot asaj dite nuk e di sa serioze ka qenë dhe nuk dua ta di. Duke dikur filluan të dalim bashk edhe në emision gjatë muaj tetor për vedisim. Dhe Dr. Iliri me në kujtohet kur pa thënë se për mua se nuk kemi paciente për maskot të onkologjisë. Për Ilirin fjalët janë të pakta, është i Zot në profesion të ti, çka ka të thot në fytyrë të mirën e të keqen, është i hapur dhe i përgatitur për çfarë do pyetje që i bën. Por fund që nuk do të haroj kur. Vitin e kaluar dikur ndoshta në këtë kohë ishim mbledhur disa persona në ordinancë të ai. Iliri e po ashtu edhe mami. Aty si jam përmbajt nuk e di as vet, kur më tha kur do që të jesh e gatshme mund të krijosh familje. E pyeta si po mendon doktor mund të më pas fëmijë? Unë fëmijë nuk kam. Por me këto fjale kuptova që mund të kem fëmijë dhe që tani më nuk kam kancer në trup. Iliri më pa thënë, me kolleg e ke kaluar sfidën, edhe pse unë e di në për çfarë kam kaluar. Unë i thash, mos është sepse i kam pas mjekë të mirë për rreth. Me la shumë për shtypje kur më tha, jo, ti ajo që na ke ndihmu neve që të ndihmojmë të jesh mirë. Pas shnet, Ilir, dhe uroj që gjithmonë të jesh vetvetja. Falinderit për gjitha. Arnisa. Arnisa ka qenë një prej sfidave tona në mjekim, pasi që ka pas një situatë jo të favorshme. Dhe do të është operu me një gjendje një jo të favorshme për të. Pra ka qenë një smundje deri diku e avansuar. Dhe takimi parë me Arnisën do të ka qenë i tillë, Arnisa me nënën e vetë, ka artë unë, dhe ajo ka qenë informuar se çfarë mund të ndo, çfarë do të apretate në trajtim. Dhe unë i kam thënë se ne do të japim maksimumin, por ajo do të jetë ajo e cila do të na ndihmoj neve që ne ta ndihmojmë atë, që ajo ta kaloj sa më lehtë këtë smundje. Dhe për fat të mirë Arnisa sot gëzon një shëndet të mirë dhe ne edhe më shumë gëzohemi kur e shohim nënën e saj e cila përmes syve të Arnisës a shenë neve. Dhe ka dash Zoti që ne bashkë me to ja kemi dalë kësaj sfide dhe jemi shumë të gëzuar që ajo vazhdon të jetë mirë.